Komisioni i Jashtëm i Parlamentit Evropian miratoi raportin për Shqipërinë sot. Vjen mbas një vizite fakmlese në Shqipëri, kryetari i komisionit David McAllister, reporteri zoti Shiter, bashkëreporteri zoti Kovačev, të cilët i falenderojmë për analizën e plotë, për skanerin, për pasqyrën reale që ato kanë sjell të asaj ku ndodhet sot Shqipëria. Disa elementë për t'u theksuar. E para, rruga europiane e Shqipërisë kalon përmjet zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Përfshirja dhe gjithë përfshirja në një reformë të plotë zgjedhore, por nga ajo që është më rëndësishmja vullneti politik për t'i lejuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Së dyti, pavarësia e parlamentit, pavarësia e gjykatës kushtetuese, zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese, roli që ka opozita në parlament janë thelbësore në këtë raport. Kjo e shoqëruar edhe me parlamentin si një institucion i cili nuk përdoret për mburoj politike për mbrojtjen e korrupsionit dhe trajtimin e imunitetit njësoj për të gjithë, ku ligji është i barabartë për të gjithë, besoj që e theksojnë gjithmonë më shumë faktin që Shqipëria ndodhet sot në udhkryq. Së treti, përmendet në raport një peshë shumë e madhe në lidhje me lirinë e shtypit dhe lirinë e medias. Sulmet në gazetarëve, liria e medias, pavarësia e mediave, paditë strategjike ndaj gazetarëve janë thelbësore në këtë raport. Dhe njëkohësisht shumë elementë të tjerë që lidhen që me cilësinë e ligjeve, me konsultimen, me gjithë përfshirjen dhe ajo që është më e rëndësishmja, procesi i integrimit duhet të jetë gjithë përfshirës. Procesi i integrimit duhet të jetë për qytetarët, jo për qeverinë. Duhet të jetë për shqiptarët, jo për politikën. Për këtë arsye, mbi të gjitha, duhet një vullnet politik për këtë proces, për ta bërë atë sa më të prekshëm, me ligje që nuk rrin letër, por që zbatohen, për ta bërë atë me të vërtetë atë që shqiptarët shpresojnë e besojnë. Unë shpresoj që qeveria ta lexojë drejt. Unë shpresoj që mos përdoret propagandë ditës, po të jetë një raport i cili kthehet në një plan pune ku Shqipëria dhe shqiptarët kanë nevojë më shumë se kurrë për shpresën që procesi i integrimit jep.